Unë jem Flamur Shala, nga firma Focus Strategi, GmbH në Grendën 19 në Lucernë dhe japim sim online në matematikë. E kem ditën e mërkurë, 21 prill dhe jem ke logaritme. Ja? Nese zbresin shpenzime tona në bazë vjetore për 2%, pyetja është për sa vjet ato zbresin në 80% të vlerës iniciale. Ja? Nese sot i kem 1000, z barës 1000, pas sa vite do zbresin në 0.8 multiplikuar me 1000, apo në 800, po zbresin për 20%. Nese këtu zbresin gjithdo vit për 2%. Pjestojmë të dyjavën me z, dhe kjo rezulton e 0.98 në fuqin y, baraz e 0.8. Aplikojmë logaritmin me bazë 0.98 në kraun e majtë dhe në kraun e djathtë, dhe kjo rezulton në logaritë me bazë 0.98 nga 0.98 në fuqin y, baraz e logaritë me bazë 0.98 nga 0.8. Dhe kjo është y multiplikuar me logaritë me bazë 0.98 nga 0.98, apo thjesht y, pasi ky term është ne, logaritmi do thotë në cilën fuqi duhet të fusim në bazën këtu, 0.98 që të rezultojë në 0.98, në fuqin ne. Dhe kemë këtu logaritë me bazë 0.98 nga 0.8. Që i bja, pas pak ma shumë që se 11 vjetë, zbresin shpenzimet tona për 20%, nese ato çdo vit zbresin për 2%.